skanash me shpirtin. Kjo është tokë e shenjtë. Është larë me gjakun e parëve ta. Ne duhet ta ndërtojmë këtë qytet, ta zhvillojmë më shumë, ta bëjmë edhe më të bukur. Ne nuk do të lejojmë ta humbi Muskanën. Do ta ruajmë atë. Do ta ndërtojmë më shumë, do ta bëjmë edhe më të bukur. Gjithmonë besnik me ty Muskanën.